Dime sekretarja shtetit Amerikan Karin Donfrit për qështjet e Evropiane dhe të Euroazis, bashkë me përfaqësuesin special të shteteve të bashkuarat të Amerikës për Balkanin Perëndimor, më saksisht për dialogun Kosovë-Sërbi Gabriel Escobar, ka nisur vizitën e tyre zyrtare në Republikën e Kosovës. Momentalisht është duke u zhvilluar takimi me presidentën Vjosa Osmani, pas të cilit takim do të ketë një deklarim për gazetarë dhe për media të shumë të vendore dhe ndërkombëtare të cilët po e përcjellin turneun e dy zyrtarëve amerikan të nisur sot në Kosovë që më pas do të vazhdoj nesër pra të martën në Beograd, ku do të ketë takime me zyrtarët e lartë të shtetit të Serbisë. Në top agendën e takimeve që do t'i kenë me presidentën Osmani dhe më pas me kryeministrin Albin Kurti, përfaqësuesit e lartë të administratës së presidentit Joe Biden, do të flasin për mundësinë që të përshpejtohet procesi i dialogut Kosovë-Serbi, më saksisht deri te qëllimi i ardhës së njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë dhe marrveshës finale të cilën Washingtoni po e kërkon me ngulm, ndërkësh çështje tjera që kanë të bëjnë me sigurinë ndërkombëtare dhe po ashtu kombëtare këtu në Kosovë do të flitën po ashtu. Kjo në drejthiet e pushtimit ushtarak që Rusia po i bën Ukrainës. Pas vizitës në presidencë, Karin Donfrit dhe Gabriel Escobar do të shkojnë për takim me kryeministrin Albin Kurti, me të cilën është paraemruar po ashtu një deklarim për gazetar, ndërka që krejt në nisje të ardhjes të tyre këtu në godinat qeveritare dhe presidenciale, delegacioni lartë amerikan është ndalur për pak minuta për të qëndruar pranë përmendorës presidentit të ndjerë Ibrahim Rugova.